pëlqejnë, to janë prurje të reja, unë I pas Natar Manet. Ka shumë brende të tjera të cilat mund t'i gjeni vetëm në Optika Roka, kamerman ka dalë se do me fluturu. Apo fluturojna që shkojna me hongër iftar, se ta është koha për një treguri si të showbizit vendor, kush ka publiku projekt të ri e çdo gjë tjetër sa I përket prononcimeve të artistëve, sepse ju e dini që në zonë si që shi ambitort e ka për fund të rubrikën Çka ka tre. E nga unë Albina deri premtën tjetër, ju e dini që ju dua shumë. Mua. Zemra po them, lotin me zip. Non ka qenë një prej këngëve më të dëgjuara. Po, Alice do të përfaqësojë Shqipërinë në Eurovision 2026. Këtë herë po ju tregojmë se klipi zyrtar I kësaj këngë është publikuar dhe ndiqeni premiera. Dhune erdhi me një single të ri që bashkangjiti dhe videoklipin e që mban titullin Lifestyle. Tekstin e ka shkruar vetë reperi, kurse producent janë And dhe Mark Hill, që realizuan dhe bitin. E kuptova unë në fund sa vleja për ty. Marko publikoi një prurje të re që mban titullin Tradhtia, e që është e zhanrit balad. Ja nuk ta fal, unë do tradhin. Muzikën e ka bërë vetë ai, kurse tekstin e ka shkruar Armesh Shahine, mire I Big Brother. Po, këtë tekst e ka shkruar brenda shtëpisë. Ja, nuk ta fal, unë do të... Alex Gjompala është producent, kurse për anën vizuale u përkujdes Max Production. Nuk je si dikur, solli Flora Gashe për tekstin dhe muzikën u përkujdes Arsim Punjaku. Floren Boshnjaku realizoi orkestrimin ndërsa videoklipi u vizualizua nga Smart Motion Films. Ronela Ajati ka vendosur të jetë shumë aktive këto kohë pas suksesit me Kollaj në duet me Marco Polo. Ai publikoi Ani Ideal. Tekstin e së cilës e ka shkruar vetë ajo, e që bëri dhe melodin. Apollo përkujdes për muzikën dhe orkestrimin. O shpirtësi, o armik, se ka që fort më du qdo dit. Ana vizuale u realizua nga Full Moon Production me regjisore Claudia. Stine dhe Erion publikuan projektin e përbashkët Gjuna. Producent është Stine Records, I cili bëri dhe bite. Për shkrimin e tekstit u përkujdes vetë Stine. Ana vizuale u punua nga Estia Film. Zon